Rebelët Houthi të Jemenit thanë se kanë pasur sulme të reja amerikane kundër tyre, me numrin e të vdekurve që ka shkuar në 53, duke përfshirë 5 fëmijë. Objektiva në zonat Ali Auf dhe Hudaida u goditën herët të hënën sipas grupit të rebel, ndërsa komanda qendrore Shobaz, pas se forcat e saj kishin vazhduar operacionet. Shobaja nisi atë që quajti një valë vendimtare dhe të fuqishme sulme ajrore ndaj objektivave të lëvizjes Houthi të shtunën, si pjesë e përpjekjeve për të ndalur sulmet e tyre mbi anijet në detin e Kuq. Washingtoni thosë se disa figura kyçe të Houthit janë mes viktimave, por grupi nuk e ka konfirmuar këtë. Udhëheqësi i Houthit, Abdul Malik al-Houthi, tha se militantët e tij do të shënjestronin anijat amerikane në detin e Kuq, përsa kohë që Shobaja vazhdon sulmet e saj në Yemen. Duke përditësuar numrin e mëparshëm të viktimave, zëdhënësi i Ministrisë së Shëndetësisë nga lëvizja Houthi tha se 53 persona ishin vrarë dhe përfshirë 5 fëmijë dhe 2 gra, dhe se 98 të tjerë ishin plagosur. Grupi rebel i mbështetur nga Irani, i cili konsideron Izraelin armiqun e tij, kontrollon Sanën dhe veriperëndimin e Yemenit, por nuk është autoritet jemenes i njohur ndërkombëtarisht. Houthit kanë thënë se po veprojnë në mbështetje të palestinesëve në luftën mes Izraelit dhe Hamasit në Gaza dhe kanë pohuar sa ata shënjestrojnë anijet e lidhur vetëm me Izraelin, Shoban ose Britaninë e Madhe. Duke njoftuar sunet e së shtunës, Trump tha se Shoba do të përdor forcë dërmuese vdekjeprurse derisa të ketë arritur objektivin. Duke ju drejtuar rebelëve Houthi, presidenti amerikan kërcënoi: "Ferri do të bjerë si shimbi ju, si asnjëherë më parë."